Lista e fituesve të konkursit në magistraturë është kthyer në objekt debati në Komisionin e Ligjeve këtë të hënë mes deputetëve të opozitës dhe mazhorancës. Nën kryetari i grupit të Partisë Demokratike të Rithemelimit Gazmend Bardhi kërkoi që drejtori i magistraturës Arben Rakipi të thirret në komision për të sqaruar rezultatet, ndërsa akuzoi se emrat e shtuar në listë janë patronazhistë të Partisë Socialiste. Unë mendoj që ne si Komision i ligjeve brenda javës do duhet thrasim në një seancë dëgjimore drejtorin e shkollës magistraturës për të na informuar jo thjesht ne, po përmes këtij komisioni opinionin publik që çfarë ka ndodhur, kush ka ndërhyrë dhe pse është ndërhyrë, kush kanë qenë problematikat që kanë sjellë dyshimin për mbushjen e shkollës magistraturës me një listë të re patronazhistësh që do të ripërsërisë do të dëmtonte sistemin e drejtësisë dhe duam të dim çfarë ndodhi që nga 70 që u zgjuan në mëngjes shkun 140 në darkë. Megjithatë kërkesa e tij është hedhur poshtë nga deputetët e Partisë Socialiste. Unë mendoj që ne kemi një renditë sot për të diskutuar, deklarimet mund të jepen në konferencë shtëpi. Shkolla e magistraturës nuk varet nga parlamenti. Zonja kryetare, propozoj që rikthimin në rendin e ditës, po të ndërhysh në këtë moment, kur konkursi është duke ndodhur, kam përshtypjen që është drejt për së drejti një ndërhyrje për të ndryshuar rezultatin. Pavarësisht përgjigjeve negative, Bardhi ka këmbgulur në kërkesën e tij, por Toni Gogu e ka konsideruar këtë ndërhyrje si të qëllimshme. Në përputhje me pikën 3.9.8.10 kushtetutës, çdo drejtuesi, çdo institucion shtetëror, përfshirë edhe drejtuesin e shkollës magistraturës, me kërkesë të komisioneve parlamentare, ka detyrimin të jap shpjegime apo të informoj për çështje të ndryshme të veprimtarisë tyre. Kërkesa e bërë nga zoti Bardhi është një kërkesë e cila është një shkelje flagrante e kushtetutës. Kërkohet shpjegime për një proces të veçantë, proces konkret të një institucioni të pavarur. Kolegu i përket një force politike e cila e kam thënë dhe më përpara, sa zbardh dielli dhe deri në muzg përpiqet të jetë e shqetësuar për mbarvajtjen në punët e drejtësisë. Sa bie muzgu dhe perëndon dielli, i marrin magjistratët me libër shtëpie. Në konkursin e zhvilluar një javë më parë në shkollën e magjistraturës morën pjesë 442 student dhe pas përfundimit të testit rezultuan 79 persona fitues, por 24 orë më vonë vetë institucioni publikoi një listë me 121 fitues, pra 41 kandidat për gjyqtar dhe prokuror më shumë.